Jo, jo, jo. Unë kam një veti që nuk para, ishem punë lartë, tjepjem, nuk mershem shumë, të lafosim. Nuk, mirë mjes, mirë mrama. Se, sa kishtë ajo, një muj dhe se kishtë mushur këtu me gjithë shoqin. Ajo ishte, ajo ishte në Selita, kurse ajo, nuk e dina ishte gocë. Po, të dy. A bashketone, që a bon, nuk e di, atë martura. Pra jo, nuk është se kishtë gjuar më përpara probleme me... Jo, vetëm para 5 ditëve. Vetëm ato 5 ditë që ju holli telefonin edhe asë gjë më tepër. Së nuk unë gjumë gjë fare. Në kam pasur problemi një parë? Jo, jo, nuk kam gjurë, nuk di jo. Por kësa kanë arte unë nuk ishin. Vetëm para 5 ditë, Leme Zdrava. Në bashkoti? Gjafer Zdrava. Ju të mëndi, dhe se së në gjare kuj pa? Oj, më ti, në lera atë se dhe i me jam së mu që flasë me të. Nuk droj do të.